Jemi pranë qerdhes në komunën Aerodromit ku dyshohet se mbrëm një prej edukatorëve ja ka derdhur një fëmijës kafe në fytyrë. Edukatorja e dyshuar që jodhi kafen e nxehtë në fytyrën e fëmijës derisa po flinte në dhomën e fjetjes. Në këtë qerdhe do të përjashtohet nga puna. Këtë e theksoi për televizionin 21 drejtori i qedhës Drenusha në lagjen Aerodrom, por duke u shmangur kamerës son. Ai tha se janë ndërmarrë të gjitha masat për të zbardhur këtë incident dhe do të merret përgjegjësi. MPB ka dalë me komunikat lidhur me këtë rast, gjë që siç thuhet ka ndodhur dje rreth orës 12:30 në objektin Çekorçe, në qerdhen e fëmijëve Drenusha, ku njëra nga edukatorët me filxhanin e nxehtë të kafes ka hyrë në dhomat e fjestit dhe në një moment filxhani me kafe është hedhur në fytyrën e një fëmie derisa ishte në gjumë. MG 33 vjeç nga Shkupi ka paraqitur rastin në polici. Vajza ka pasur djegje të shkallës së parë në pjesën e syrit dhe mollzës së majt, me rast është për trajtim mjekësor në klinikën për kirurgji të fëmijëve. Për të hetuar rastin e këtë qerdhe kanë qëndruar sot edhe nga Inspektoriati i Ministrisë së Punëve dhe Politikës Sociale. Prindrit që kishin ardhur për t'i marrë fëmijët nga qerdhja nuk kishin e dieni se çfarë kishte ndodhur. Ata theksuan se personeli në këtë qerdhe është shumë i kujdesshëm. Shumë të mirë janë, i kontrollojnë fëmijët si duhet. A keni dëgjuar për incidentin? Në grupin ton ku është fëmia i vogël nuk ka pasur asnjë incident. Qerdhja Drenusha është e hapur në vitin 1995 dhe në hapësirat e saj çdo vit ka përkujdesje për mbi 340 nxënës.